Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit Shenja, jemi me emisionin Relax. Tashmë veç po afrohet i nxehti periudha e verës. Dhe sigurisht që paraqiten viruse, sëmundje të ndryshme pikërisht për shkak të nxehtit. Si ti parandalojmë këto sëmundje, se si të mbrohemi nga këto sëmundje dhe viruse? Për këtë temë kemi zgjedhur të flasim me të ftuarën tonë, mjekën e përgjithshme Emela Zemi. Përshëndetje Emel, mirëse erdhe në studion tonë. Mirësi u gjeta. Sipari, ju falenderoj shumë për ftesën. Është kënaqësi për mua të jem pjesë e këtij emisioni dhe shpresoj që informacionet dhe këshillat që do t'ju jap shikuesve të jenë dobishme. Faleminderit gjithashtu që pranove të informosh opinionin tonë mbi këtë çështje. Si që e përmenda pak më parë, Emel, tashmë afrohet i nxehti, do të kemi temperatura shumë më të larta se sa kaq. Paraqiten viruse, rreziqe të ndryshme. Cilat janë ato viruset apo le të themi edhe sëmundjet, të cilat më tepër paraqiten gjatë kësaj periudhe? Normal me rritjen e temperaturave, më thënë, krijon kushte më të favorshme për viruse dhe bakterie që të shumohen. Është tereni më i përshtatshëm për shumim. Dhe viruse, dhe më thënë, që më të shpeshta janë që shfaqen në këtë periudhë, janë viruset e sistemit respirator apo sistemit të frymarjes, të cilët prekin të gjitha grup moshat, sidomos fëmijët, të cilët e kanë imunitetin pak më të dobët. Dhe janë viruset e sistemit gastrointestinal apo sistemit të zorve, të cilat paraqiten me të vjella, me barkqitje apo diarese, që quajmë ne, të cilat janë edhe shkak për dehidrimin, që mund të më thënë të janë edhe fatale për disa. Së pari kësha dashmi cek viruset respiratore që shfaqen, të më thënë, këtë periudhë. Ato shfaqen për shkak se edhe nga mjetet e ftohjes që i përdorim, apo klimatizuesit, pastaj pijet e ftofta, dhe si që ceka edhe kushtet klimatike, ajri është, dhe me thanë, më i thatë, dhe kryojnë kushte për zhvillimin e viruseve dhe për, me thanë, shumimin e tyre, dhe zakonisht shenja që paraqiten janë rjedhjen nga hunda, me thanë, një sekret i të dukshëm nga hunda, rritje të lehtë të temperaturës deri më 38 gradë. Kjo është karakteristike për viruset, ndërsa ato bakteriale temperatura është shumë më e lartë, më thëmë bi 39. Pastaj dhimbje e fytit, apo faringit, si që themi ne, dhimbje dhe skuqje e fytit, e cila, më thëmë, kanë problem gjatë gëlltitjes, si që ceka temperaturë, rjedhje nga hunda, shumica kanë edhe skuqje rreth syve, janë shenja tipike të gripit, të cilat janë shumë të shpeshta këtë sezon, të cilat mund të trajtohen vetëm me terapi simptomatike. Më thanë, nëse mjeku am mendon që është virusale, më thanë, infekcioni, atëherë vetëm terapi simptomatike duhet për këto. Mirë po, nëse dyshojmë që është bakteriale, atëherë duhet të bëhet edhe me trajtimi me antibiotik dhe me metoda tjera. Sigurisht që gjatë kësaj periudhe kemi edhe një farë lodhje nga nxehtësia. Cilat janë ato simptoma që, do me thonë, simptomat e lodhjes nga nxehtësia dhe goditjes nga nxehtësia, si na paraqiten këto simptoma? Ne e quajmë... Dhe ta dim në fakt se janë nga nxehti, se shumica nuk e kuptojnë atë. Është, ne e përdorim termin goditje nga vapa, më thanë, personat që janë të ekspozuar në djelë, dhe më thanë, në nrejzet ultraviolce dhe atë në direkte. Më thanë, shumica janë edhe të obliguar më varët edhe prej profesionit që pa tjetër e kanë të jenë të ekspozuar, më thanë, gjatë ditës. Ato, tek ato persona, dhe më thanë, si pasoj e nxehjes e te për të organizme, dhe më thanë, temperatura hypë mbi 38.5, organizmi reagon në atë mënyrë që zhërohen enjtë të gjakut dhe bie shtypja e gjakut apo tensioni arterial, dhe ajo manifestohet si që ceka me zhërim të enjve të gjakut periferik, e cila manifestohet me një skuqje në fytyrë. Kemi djersitje të tepërt,
humbje të vetdijes dhe fillon si me maramendje, kokdhimbje dhe shqeqeka dhe me humbje të plot të vetdijes. Dhe kisha dash me cekën këtë rast që nëse, më thënë, ka objekt shëndetësor në afërsi, ata persona që i ndjenë këto simptoma ose persona që janë në afërsi të dërgojnë në objekte shëndetësore. Mirë po, nëse nuk kanë mundësi, atëherë janë disa gjëra që mundet t'i bëjë edhe çdo qytetar i thjesht, më thënë, së pari duhet largohet nga ekspozimi direkt i diellit, apo të futet në hije, dhe duhet të ngrihen këmbët në pozitë më të lartë se sa koka, në atë mënyrë që të furnizohet edhe pjesa e sipërme e organizmit me gjak më tepër, sepse secila ka bie tensioni i gjakut, do të thonë ngrihen këmbët dhe freskohet me ujë të ftohtë. Mundet kompresa të ftohta të vendosen në qafë dhe në fytyrë. Pastaj nëse është në gjendje ose në vedije të plot, mundet të pinë edhe lëngje. Mirë po, nëse nuk ka vedije, atëherë mirë është të dërgohet në objekt shëndetësor, në mënyrë venoze të jepen lëngjet, sepse të gjitha këto komplikime që i përmenda vinë si pasoj e dehidrimit, dhe me thonë, organizmi ka humbë lëngje dhe nuk i ka pranu, dhe ka ardhë deri te rënja tensionit dhe këto simptome që i përmenda. Sigurisht që as goditjet astmatike gjatë kësaj periudhe nuk janë të pakta, edhe pse edhe gjatë periudhave tjera këto mund të ndodhin, megjithatë në këtë periudhë ndoshta mund të jenë më të shpeshta. Cilat persona janë më tepër të rrezikuar nga këto goditje? Dhe cilat asma, janë ato simptomat e para? Po, astma bronkiale, dhe më thanë, është një smundje alergjike e rrugëve të frymarrjes. Fatkeqësisht, këta persona asnjë sezon nuk është e përshtatshme sa duhet. Me fillimin e pranverës, këta persona janë të ekspozuar ndaj alergjeneve, kanë probleme edhe në atë periudhë. Gjatë verës kanë problem me ajrin e thatë, kurse gjatë dimrit kanë problem me ajrin e ftoftë, i cili është edhe faktor provokues për sulme astmatike. Dhe më thamë, këta persona fatkeqësisht asnjë nuk janë stin, po, asnjë stin nuk është e përshtatshme. Mirë po, gjatë verës, problemet që i kanë është me thatësinë e ajrit. Ata ma vetë se i kanë të ngushtuara rrugët e frymarrjes, me thonë nuk pranojnë mjaftueshëm ajër ose oksigen, dhe me rritjen e temperaturave, si që dim thahet ajri, humbet lagështia, dhe për atë persona është edhe shumë marrant, me thonë, depërtimi i ajrit në rrugët e frymarrjes. Dhe për atë janë është, temperaturat e larta janë edhe si trigger faktor ose si faktor provokus për sulma astmatike. Ndodhin shpesh të këtila raste? Shpesh ndodhin, mirë po, më thanë, nuk janë vetë moshat e rritura të prekura për sulmeve astmatike. Ka edhe fëmi që huajnë nga kjo po sëmundje, për atë ato janë edhe më të shpeshta. Për atë ju kisha preferu, sidomos në këto kohë nxehta, prej orës 11, sidomos deri në orën 17, mos të ekspozohen, më thanë, hapësirave të paventiluara, të përdorin mjete që e lagin ajrin, nëse nuk kanë mundësi tjera, mundet edhe të lagin do një qërshaf dhe në dhomë, që bën avullimin e ajrit dhe në atë mënyrë e kanë më të lejtë, dhe më thanë, frymarrjen. Pastaj, për fëmijët, sidomos, dhe këshill për nënat, është mos të përdorin tek fëmijët astmatik, sidomos, mos të përdorin detergjente të tepërta, sepse edhe kemikalet e detergjenteve janë si faktor provokues për përkeqësimin e gjendjes. Pastaj steriliteti i tepërt i lodrave ose i gjanave që kanë kontakt fëmijët, mirë është mos sterilizohet hapsira, sepse mirë është edhe të kenë kontakt dhe njëherë me virus ose bakterje, se në atë mënyrë organizmi mësohet të lufton. Imuniteti zhvillohet imuniteti më tepër, dhe të më thanë në atë mënyrë mundet ma let me i përballu edhe sulmet edhe infekcionet të ndryshme. Mund të flasim pak më gjerësisht për dehidrimin. Ti e përmendet disa herë se si ndodh,
Por, nëse mund të ndalemi këtu pak më gjërësisht, cilat grup mosha preken nga dehidrimi? Nëse ka, sigurisht, grup mosha, sigurisht që ju jeni tashmë mjekje përgjithshme dhe i drejtojnë shumë njerëz klinikës suaj. Mbase keni vërejtur atë se cilët më tepër njerëz i drejtohen me këtë problem klinikës? Dehidrimi është problem që i prek gjitha grup moshat, më thanë, si cilë që, më thanë, organizmi i njeriut është një trup i shëndosh, 70% organizmit e përbëndë, më thanë, langjët e trupit tonë. Dehidrimi paraqet, dhe më thanë, gjendje, kur organizmi më shumë humbet langjë se sa që konsumon. Në atë rast, dhe më thanë, humbet baraspesha e langjëve në organizëm, dhe shfaqet me simptome që do t'i cekim më tutje. Dhe më thanë, lëngjet në organizëm janë shumë të rëndësishme, sepse, më thanë, në përmjet të veshkove bëhet filtrimi i helmeve që kryon gjatë proceseve të ndryshme në organizëm, më thanë, kryon helme. Ne me pranimin e ujit, ato helme i largojmë në përmjet të veshkove pri organizmit. Pastaj, gjatë tretjes ndimonës në më thonë përpunimin e ushqimeve apo në punën e zorëve, është gjithashtu e rëndësishme, dhe në integritetin apo elasticitetin e lëkurës, më thonë është ujë i domosdoshëm për jetesë. Ka raste kur, më thonë, trupi më shumë humbet lëngje se sa që konsumon. Ato janë ekspozimi në temperaturat të larta, si që cej ka ma heret me simptome që paraqitet, mandej tek të vjelat, tek barkqitjet apo diaret, si që qojmë, organizmi, më thanë, hum lëngje më tepër, dhe në atë mënyrë duhet të ketë kujdes më tepër. Grup moshat që preken, duhet cej këtë janë fëmijët dhe pleqt, mbi moshës 60 vjeqar, më thanë, organizmi i tyre ka kapacitetin më të ullët, që t'ju përshtatët ndryshimeve në organizëm që ndodhen, për atë duhet t'ket kujdes, më thënë, të rehidrimit. Nësë mjeku am, ose mjekët që e trajtona problematik, më thënë, e bëjmë kalkulimin më varsisht prej, më thënë, peshës trupore, kalkulimin se sa langjët duhet pranon ajë organizëm dhe sa i ka humë. Do me thonë, parandalimi i dehidratimit mund të bëhet vetëm duke pirë lëngje? Nëse është e mundshme, nëse ka vedie, ose nëse është në gjendje që ti pranon, do me thonë, oral, ti pinë direkt, atër është shumë më mirë. Mirë, por nëse pacientin nuk është në gjendje që ti pranon në mënyrë orale, atërë miren masa, dhe me thënë, në mënyrë intravenoze, në përmjet infuzioneve të ndryshme, zëvendësohen ato krypra, ato lëndje që janë largu pri organizmit, dhe thënë, në mënyrë intravenoze, ne japim infuzione që t'i rikthehet organizmit, ajo sasje lëndjeve që i ka humbë, elektrolitet, krypërat e ndryshme që janë të nevojshme për organizmin tonë. Sigurisht mund të paraqiten edhe komplikime tjera pas paraqitjes së dehidratimit, sigurisht nëse nuk bëhet intervenim pak më i shpejt, le të themi. Çfarë rreziqesh mund të paraqiten pas kësaj? Rrezik është, do të thonë, mblidhen, si që cej ka, toksinët apo materjet helmuese në organizëm dhe nuk mund të eliminohen prej organizmit tonë. Dhe ato shkaktojnë edhe komplikime tjera, dhe më thanë, në organizëm, sepse në organizmin tonë në atë rast qarkullojnë më shumë helme si sa lëngjet të dobishme, dhe më thanë, shkaktojnë edhe komplikacione tjera, dhe më thanë, vjenderit e edhe humbje e vetëdijes si pasoj e niveleve të rriturat të helmeve në organizëm. E merë përmendëm pak më parë tensionin e ullët, kur, dhe me thënë, nga goditja e nxehtësisë, por këtu mund të kemi edhe tensionin e lartë të gjakut. Kur, në cilat raste paraqitet gjatë periudës së nxehtë? Personat që kanë hipertension apo shtypje në lartë të gjakut, dhe me thënë, nuk janë edhe te për të rizikuar gjatë kohës së verës, sepse dimrit më tepër kanë problem me shtypjen, sepse dimrit
koha është më e ftohtë dhe enët e gjakut kurren, në atë mënyrë më shumë hyp shtypja e gjakut. Mirë po, nuk do të thotë që edhe verës këta problem, këta personat më thonë nuk kanë probleme, sepse enët e gjakut të këta persona janë më të thyshme ose më fragile, që shtheme, dhe në atë rast ata personat më thonë mund të pësojnë infarkte, mund të pësojnë me thëmë problematika edhe tjera që ndodhin në organizmin e tyre. Rekomandohet për këta persona, me thëmë, largimin nga kryprat, sepse kryprat e bëjnë, nuk lejojnë që të eliminojmë lëngjet nga organizmi. Në këtë mënyrë rritet sasia e lëngjeve në organizmin tonë dhe në atë rast shtypja e gjakut. Më thonë dhe rekomandohet aktivitet fizik. Aktivitet fizik gjatë orëve të hershme të mëngjesit dhe në mbrëmjet, më thonë, mbas orës 20 nëse kanë mundësi. Po flas për këtë periudhë ende. Po flas për këtë periudhë të verës, që mos kanë kontakt direkt me diellin, aktivitet fizik të kenë, mandej të kenë kujdes me ushqimin. Ushqimi me yndyrna është edhe një rrezik plus, një rizik faktor që e përketson gjendjen, sidomos të këta persona, sepse formohen plaka aterosklerotike, të cilat shtresohen në enët e gjakut, dhe nuk lejojnë që gjakut qarkulloj mirë në organizëm, më thonë e pengojnë se kryojnë si plak, dhe për atë vinë edhe sulmet e infarkt të zemrës, ose sëmundjet ishemike të zemrës, tek ato persona. Duhet të pinë ilaçet ashtu si që ka rekomanduar mjeku dhe duhet të kenë kujdes mos të dozojnë mjek ato ilaçet në mënyrë si që ju konvenon atyndes. Shumë shpesh bëjnë pacientët, nëse mendon që një ilaç i konvenon më shumë e pinë më tepër, tjetrin e largon. Duhet të kenë kujdes sidomos me diuretikët. Diuretikët janë, do të thënë, ilaçet që përdoren për eliminimin e tepërt të lëngjeve të personat me hipertension. Dhe nëse teprohet me diuretik në kohë të verës, do të thënë, ata humbin lëngje më shumë se sa duhet dhe vjen deri te, siç e thekë atë, dehidrimi. Në rregull, Emele, do të bëjmë tani është koha e një shkëputje publicitare dhe do të kthehemi për të trajtuar edhe disa viruse dhe sëmundje tjera që paraqiten gjatë kësaj periudhe. Le të shkëputemi për disa minuta. E pra, shikues të nderuar, jemi rikthyer në studio me Emel Azemin. Emel, diabeti është një sëmundje tjetër që mbase personat me një sëmundje të tillë duhet të kenë më tepër kujdes gjatë periudhës së të nxehtit, periudhës së verës. Cilat janë ato, le të themi, problemet që ju paraqiten këtyre personave më tepër gjatë kësaj periudhe? Normal, personat me diabet kanë problematikën e, më thonë, nivellit të rritur të sheqerit në organizmin e tyre. Shumica e tyre trajtohen ose me insulin, ose me antidiabetik, ose terapi tabletare për ulljen e nivellit të sheqerit në gjak. Për ata persona, rekomandohet marja e rregull të terapisë, të largohen ushqimeve të rënda, thënë më shumë të konsumojnë pemë dhe perime, mirë po të kenë kujdes me pemë të cilat përmbajnë sheqer në atë tepër, si që është rushi dhe shalqini, duhet të kenë kujdes, sidomos me rushin, se përmbajnë, më thënë, sheqer në më tepër dhe mundet, edhe pse është një sheqer natural, prapë se prapë mundet që po, duhet të konsumojnë lëngje normal, të gjitha personat me sëmundjet kronike, më thanë, duhet të kenë kujdes me ushqimin, me nivelin e yndyrnave që e konsumojnë, me ushqimet me kalori. Të këta persona, më thanë, problematik tjetër është edhe plagët që mund të shkaktojnë nga veprimi direkt i diellit në lëkur, sidomos tash në stinën e verës, normal që e vizitojnë edhe plazhet. Këta persona duhet kenë tepër kujdes që mos të shkaktojnë, domethënë, djegje të lëkurës, sepse tek personat me diabet problematika është që enët e gjakut
i kanë më të ngushtuara, sepse ndryshohen prej sëmundjes që e kanë, prej kronicitetit të sëmundjes, bëhen ndryshime në enët e gjakut, sidomos në mikrocirkulim, apo në enët më të vogla, periferike, si që janë në lëkur, në enët e gjakut, më thanë, ndodhe ndryshime dhe nuk kemi vaskularizim, apo ushqim të tepërt me gjak në ato regione, dhe tek persona që pësojnë djegjet e lëkurës, krijohen plak që menzim bëllen. Thënë plak të cilat nuk shërohen dhe kërkojnë një tretman të afat gjatë deri sa të mbyllen plakët. Të këta persona, më thënë, duhet të kenë shumë kujdes të mos të ekspozohen direkt në diell, shkaku i dehidrimit, ajo është normal, mirë po edhe për mos paraqitjen e plakëve në lëkurë, se si që sejka të kata, më thënë, shkon një periudhe gjatë mbylljes së plakëve, sepse kanë probleme me enët e vogla të gjakut dhe nuk qarkullon mjaftueshëm gjak në ato regione dhe shumë më rand mbyllet plaga. Po. Temperaturat e larta gjatësinë së verës mund të bëhen shkak për shfaqjen edhe të trombozave dhe nëse nuk gaboj shemive. Po. Çfarë me këto persona, cilat janë ato simptomat dhe si mund të mbrohen këto persona? Trombozat, më thënë, janë problematik e sëmundjeve të sistemit kardiovaskular, më thënë, të enjve të gjakot. Në atë rast, ato kanë, më thënë, problem me ngjizjen e gjakot, personat që janë të predisponuar për sëmundje të, më thënë, të trombociteve, zakonisht kanë probleme me ngjizjen e gjakut, tek ata bëhet ngjizja e tepërt e gjakut, më thotë më trashet gjaku, krijohen koagulume dhe krijohen trombe, në të cilat pengohet qarkullimi i gjakut në atë region, dhe shkaktohen, më thanë, sidomos më të shpeshta edhe janë edhe te gratë, të cilat janë me venat e zhëruara, apo venat varikoze, si që quajmë ne, pengohet qarkullimi i gjakut në atë region dhe manifestohet me skuqje të lëkurës në atë region, ngërç të muskulaturës apo sforcim i muskulaturës. Ata persona zakonisht trajtohen me heparin ose me preparate tjera anti-agreguese, dhe ato zakonisht trajtohen në Institutin e Transfuziologjisë, të cilët miren me problematikat e këtyre sëmundjeve. Sëmundja e zorve është një tjetër sëmundje, do me thonë që ndoshta mund tjetë më e prapur gjatë kësaj periude. Cilat janë ato simptomat dhe si mund për shembul një njeri me problem të til, ta kuptoj se ka problem me zorë. Cilat janë ato simptomat nëse janë të dukshme ose pa dukshme pak? Basi po flasim, do më thonë, vetëm se për jemi specifiku për temperaturat e larta, do më thonë, pice i kemë edhe problematika që shfaqen gjatë stinës së verës. Një edhe për problemeve më të shpeshta që shfaqen gjatë stinës së verës janë edhe gastroenteritet apo inflamacionet e zorve. Si që ceka, temperaturat e larta janë një, më thonë, shumë të favorshme për shumimin e viruseve apo bakterieve. Mirë po, edhe shkas mund të jenë edhe helmimet për gastroenterit, më thonë, ushqimet ose ujin që e pijmë, mundet jetë i kontaminuar dhe në atë mënyrë infektohen zorët dhe paraqiten simptome si që janë diareja apo barkqitje të lëngshme dhe të shpeshta, pastaj të vjela, kanë dhimbje të barkut, kanë etje të tepruar si shkak i dehidrimit, pastaj, më thanë, këto persona, nëse është virusale infekcioni, dhe më thënë, zakonisht nuk japin temperatura shumë të larta. Mirë po, nëse kontaminimi ka qenë bakterial, atëherë këto shfaqen me temperatura shumë të larta dhe zakonisht këta persona trajtohen në
klinikën e sëmundjeve infektive, ku atje bëhet edhe analiza e masave fekale, më thënë, të dihet shkaktari cili ka qenë ajo bakterie që e ka shkaktu atë inflamacion. Nëse është virale, atër mundet të trajtohet edhe në ambulancë të përgjithshme. Zakonisht si që ceka i ka këto simptome, barkqitje të shpeshta, të lëngshme, pastaj ka të vjella dhe ka temperaturë cila nuk arrin më shumë se 38 gradë. Te këta persona, më thonë, zakonisht u ordinojmë probiotik që të përmirësohet flora normale e zorëve dhe u ipen i lëngje. Si që thash, ka lëngje, sidomos për fëmijët, të cilet ekzistojnë dhe janë, më thonë, me sasi të matur, më thonë, për fëmijët, që përmban solucione, që përmban elektrolite të mjaftueshme dhe me sasi të përshtatur për fëmijët, mirë po gjithashtu ka edhe për të rriturit, pastaj përdoren ato solucione, përdoren probiotik, pastaj mundet edhe në mënyrë intraveroze, t'u ipet infuzione për, si të thash, për kompenzimin e atyre lëngjeve që janë humbë gjatë temperaturës së lartë, gjatë barkqitjeve dhe vjelljeve që janë shkaktuar prej si që ceka, ato virale janë më banale dhe mundet të trajtohen edhe në ambulancë të përgjithshme. Mirpo, nëse mjeku am dyshon që ka etiologji bakteriale, atëherë patjetër që duhet të trajtojnë në institucionet sekundare ose terciere në sëmundjen, në klinikën për sëmundje infektive, si që ceka, me thonë atje bëjnë analiza për gjetje në shkaktarit që ka shkaktu. Ka moshat caktuar ose letemi grup moshat cilat janë më të e për të rezikuar nga këto? Fëmijët janë më të rezikuar, sepse nuk kanë kujdes zakonisht gjatë ngrënjes ose gjatë pirjes, dhe sidomos gjatë verës, më thënë, masat higjienike janë pak më të dobta dhe gjatë konsumimit të ushqimeve të kontaminuara, ata zakonisht janë mosha që janë më të prekur prej sëmundjet e zorëve apo inflamacionet e zorëve. Si mund të parandalojmë që mos vi deri tek të këtila, përveç kujdesit në ushqim këto gjëra, sidomos për fëmijët që më të rriturit normal do t'i kenë nën përkujdesje, por për më të rriturit, qëfar masash duhet të marrim për mosar deri në këtë situatë? Së pare duhet kënë masat, më thënë, higjienike, të marrin masa higjienike, ushqimet të përgatiten në temperaturat të larta, të zihen në temperaturat të larta, më thënë, në atë mënyrë gjatë zirjes, më thënë, largohen ato shkaktartë, më thëmë, prej temperaturave të larta. Pastaj duhet kënë kujdes edhe, më thëmë, si që ka gjatë pregaditjes ushqimit, mandej burimin e marjes ushqimit, kënë kujdes, sidomos prej gjatë stinës së verës, mës të përdorin shumë ushqimet të shpejta, apo fast food, si që quajmë. Më thënë, ato janë burim i shpesht i infekcioneve, salamat, ato gjanat e ndryshme, dhe më thënë që gjatë... Dhe më thënë, duhet përdojnë në ushqime pak më të shëndeshme, shme më të fresë... Pem, perime, të fërguara, ose të përgaditura në shtëpi, të kenë kujdes, më thënë, ujin të pim prej burimeve të sigurta, se zakonisht këto janë, dhe më thënë, fekalorale, dhe më thënë, që, më thënë, janë ushqimet të kontaminuara që vjen deri te. Dhe ata persona që janë të infektuar, janë burim infekcioni edhe për familjarët dhe për njerëzit e tjerë që janë në kontakt. Sigurisht. Janë burim infekcioni. Emel, pastaj kemi shfaqjen e hepatitit. Më tepër, ashti nxehti një prej faktorve që e shfaqë këtë më tepër të kë njerëzit, dhe cilat persona më tepër janë të rezikuar nga kjo? Hepatite, më thanë, kemi lojet ndryshme të hepatite, të cilat disa janë që bëjnë sëmundje kronike,
mëlqis, mirë po për këtë sezon dhe për problematika që piflasim tash, hepatiti A është ai që është më i rrezikshëm në këto kohë, biles edhe në vendet e përparuara ka që edhe pranojnë vakcina për të mbrojtur nga hepatiti A. Hepatiti A edhe, si që ka edhe hepatitë të tjera, janë sëmundje virusale, të sistematike, dhe më thënë e përfshin të gjithë organizmin, mirë po lokalizohen në mëlqin e zezë. Aty shkaktojnë, dhe më thënë, inflamacion dhe ndryshim të strukturës së mëlqis. Në atë mënyrë, dhe më thënë, dëmtohet mëlqia dhe rriten enzimet, ose shfaqet me më thonë, kemi ndryshime edhe në laboratorinë e pacientit, sepse vërejnë ngritje të disa enzimeve të cilat janë specifik për mëlqinë e zezë. Pastaj, kemi edhe shenja tipike që e karakterizojnë, dhe më thonë, shfaqet verdhëza, apo zverdhja e lëkurës dhe e syve. Ajo është, dhe më thonë, edhe një prej shenjave që në shtymë të mendojmë që ai pacient është vua nga hepatite. Pastaj kanë urinën me ngjyrë më të mbyllët dhe kanë lodhje, kanë dhimbje muskujsh. Më thonë, nuk janë të aftë i kryen edhe obligimet e përditshme, më thonë një lodhje e tepruar shfaqet ata persona. Dhe shqicitrika me shenjat klinike të pacientit dhe me ndryshim të laboratorisë, ne shumë letë mund të konstatojmë ose të dyshojmë që ai pacient mundet jeti prekur prej hepatitit. Tashko flasim për hepatitin A. Hepatiti A bjen në hepatit, dhe me thënë që akute, gjendje akute, mirë po zgjat deri më, me thënë inkubimi është 6 javë, mirë po zgjatja e sëmundjes është deri më 10 javë. Me thënë është sëmundje pak më serioze se sëmundjet e më parshme që i cekëm, të cilët mund të lënë edhe, më thënë, pasoja, edhe të më të tjeshme në organizmin e. Edhe kjo, të ciki që është sëmundje që paracitet në mënyrë fekalo-orale, si që cika, me ushqime dhe me ujtë të kontaminuar. Zakonisht janë të prekur moshat më të reja. Si që cika nuk kanë kujdes, më thënë, gjatë konsumimit të ushqimit, nuk kanë kujdes a është i pastër, a është i forguar mirë ushqime, dhe në atë mënyrë, më thanë shumë, vjen deri tek sëmundja. Në rregull, Emel, ju paka shumë i përmendet ato masat për t'i parandaluar gjitha këto sëmundje, por njëherë t'i cekim krejt ato masat që duhet t'i ndërmarë çdo person, për që ikur këtyre sëmundjeve të të nxehtit, cila do qofë për e këtyre? Masat që duhet këtë, më thamë, parasysh se cili qytetar, është që pikë së pare të shmanget ekspozimit në rrezeve direkte të djelit prej orës 11 deri në orën 17. Më thamë, nëse vetëm e kanë të patjetërsueshme ekspozimin në atë kohë, apo daljen në nxehtësi, atër duhet që mos të kenë aktivitetit të rënda fizike, që mos të humbin lëngje në përmjet djersitjes, ose edhe të pranojnë lëngje sa më tepër. Kjo është një prej mos ekspozimi në djelë. Mandej rehidrimi apo konsumimi i lëngjeve deri më 2 litra në ditë, më thënë duhet konsumimi sa më tepër i lëngjeve, mandej duhet të ushqehen me pemë, perime, largim prej yndyrnave, prej ushqimeve që përmbajnë kaloritë të tepërta. Preferoj verës ushqime sa më të lehta të konsumohen. Mandej, nëse vetëm se ekspozohen në diell, atëherë të mbajnë mjete mbrojtse, si që janë kapelat ose edhe ombrellat, që të shmangen rrezeve direkte të djelit, të përdorin edhe roba prej pambuku, më të gjëra, me ngjyra më të hapura dhe më të përshtatshme për stinën e verës. Të sëmurët kronik, që thoshtu vlenë këto këshilla, duhet kënë kujdes, të marrin terapin me regull,
më thënë si që ka rekomanduar Niko, të pranojnë terapin në mënyrë në të njëjtin orar që u ka rekomandu mjeku. Këto janë masat që duhet t'i merë si cili qytetar, më thënë për fëmijët, sidomos prind të kenë kujdes për fëmijët, mos t'i ekspozojnë në djelë. Fakt është që fëmijët normal duan t'i kryjnë ato obligimet, të luajnë me shoqëri, mirë po, mos të ekspozohen gjatë, si që ceka, gjatë orëve të paradites, kur rezet janë më të forta, ose në mëngjes shumë herët, ose në basë orës 17, kur atër kurse fillon të freskojt ajri më tepër, që mos të kenë, më thëmë, probleme, po komplikime më tepër. Kur jemi këtu të gratë 7 zona, gjithashtu, dhe më thëmë, edhe ato nuk duhet paraqiten gjatë periudës më të nxehtë të ditës, por çfarë komplikimesh mund të paraqiten te këto gra? Gra shtatë zona dhe që janë më të ndihshme prej, më thëmë, prej faktorve klimatik. Tek të gjithë që i cekëm, problemi kryesor është të dehidrime, më thëmë, dhe normal që marmendje, kokdhimbje, gjëra që mund të qojnë deri tek humbja e vetëdijes, të gjitha këto janë shumë më të shprehura te gratë shtatë zona, dhe normal që duhet t'i evitojnë këto, që mos të ketë, do më thonë, probleme edhe me shëndetin e saj, mirë për edhe me shëndetin e fëmijët. Duhet të kenë kujdes, më falni, duhet të kenë kujdes me ushqimin që e konsumojnë, duhet të kenë kujdes, mos të ekspozojnë në djelë, të pranojnë lëngje, të pranojnë edhe vitaminat, të cilat u rekomandon mjeku, në mënyrë që të përmirsohet edhe imuniteti i tyre, që të jenë më rezistent ndaj viruseve që i cekëm, me thënë duhet të mbrohen, ose edhe të largohen prej kontaktit me personat të sëmur. Qoftë persona familjar ose kolegë në punë, me thënë duhet të shmangin kontaktit me personat të cilët janë, me thënë, me viruse ose janë të infektuar, në mënyrë që mos të dëmtohen edhe vetë edhe shëndetin e foshnjës. Emel, kemi njërës të cilët janë të detyruar të qëndrojnë gjatë periudës edhe më të nxehtë, gjatë ditës të jenë të ekspozuar në diell. A mendoni, sidomos ato që punojnë fizikisht, a mendoni që duhet bëhet për shembull që në atë periudhë të mos punohet fare, pikrisht për t'u ikur këtyre problemeve të cilat tashmë gjatë kësaj periudhe shumë paraqiten? Fatkeqësisht, më thonë, gjendja ekonomike, tek të gjithë shtresat nuk është e njëjtë. Disa, më thonë, punojnë në për vende të klimatizuara, disa punojnë në për, më thonë, ambiente të hapura dhe janë të ekspozuar direkt në djelë. Mirë po rekomandohet nëse, për shembull, mundet në kohën, sidomos prej orës 12 deri në orën 3 është nxehtësia më e madhe. Më thëmë, preferohet të kryet ndo një pun tjetër që mos tjetë, më thëmë, direkt ekspozimi në djelë. Mirë po vetëm nëse nuk munden, atër të përdorin, si që ceka, kapela, të vishen me tesha më të gjata që mos të shkaktohen edhe djegje të lëkurës, edhe ajo duhet të ketë parasysh. Në regullë e menve që tani jemi edhe në fund të emisionit, mua nuk më mbetë gjë tjetër veç që falenderoj shumë për prezencën tuaj dhe që pranuat ftesën të informoni opinionin mbi këtë çështje, mbi këtë sëmundje dhe si ata të mbrohen. Unë ju falenderoj edhe juve shumë për ftesën. Shpresoj që këshillat që i dhash të jenë dobishme për shikuesit e televizionit Shenja. Shpresoj që të jenë të kënaqur nga përgjigjet e... Faleminderit edhe një. Faleminderit edhe për juve. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë me emisionin Relax, gjithsesi se do të shihemi ditëve në vijim në po të njëjtën orë. Ju vazhdoni që ndroni me programin e televizionit Shenja. Mirupafshim.